Është shumë interesante, do më thënë, tani së është në sekret gati të gjithë e kanë të plotë që sot në... Ashtu, por gjë, duhet të kuptojmë që nuk është dosja e plotë në kuptimin, është ajo që me cilin Spaku, do më thënë, ka kërkuar masën e arestit dhe si njësoj, si që të qojnë në gjykatë 500 faqe për zotin Berisha, por hetimi për zotin Meta ka qenë në të njëjtën linjë, por shumë voluminoz. Unë e kam thënë dhe në qoftë se të kujtohet kur kemi qenë fiks për në periudhën që u çuar në gjykatë, kemi diskutuar për dosjen Berisha dhe të kam thënë që dosja Meta është disa fish më voluminoze, më voluminoze. Tani që me rastin e Zotit Ametaj, atje unë e kam thënë disa herë në emisionin tënd, të paktën që strategjia e prokurorisë, do më thënë, e hetimit shqiptar, ka ndryshuar komplet. Dhe si që pas Ametajt, Zoti Berisha, Zoti Meta dhe gjithë të tjerë, Zoti ish ministri Beqaj është në këtë vlagë, Erjon Velia është pikërisht në këtë vlagë. Tani çfarë po ndodh? Strategjia, jo vetëm strategjia, po kjo është e agjencive fuqishme legjislatuese në perëndime, FBI-s e të tjerave, të cilët për të kur bëhet fjalë për zyrtar, për korrupsion, do kemi bëjmë gjithmonë me zyrtar me korrupsion. Në fund fare kush është produkti, qoftë i shpërdorimit të detyrës, qoftë i shkeljes së detyrës, i çdo gjë që ke bërë, i firmave, etj. Produkti është pasuria. Apo ja. Kështu që ata e kapin fillin pikërisht nga pasuria. Se ku të çon kjo pasuri? Kjo të çon nga çezdia, nga një përfitim nga çezdia, tek disa tek kreditet që në kohën e Arben Ametajt kur i mbani mend ato impulset etj. Tek toka, tek shitje, blerje që mund të kesh bërë, pastrim e parash etj. Domethënë pastrim nëpërmjet bankave duke hedhur keshe të mëdha. Dhe këto pasaj dalin dhe këto krijojnë gjithë panoramën, pavarësisht se në dosje akuzat janë tre, për shkakun e themi është çezdia, është lobimi, themi domethënë janë tre çështje, themi çezdia, lobimi dhe operacionet estetike.